do më thuash të vërtetën? Po. Ha? Po. Unë atë se votoj. Po unë kam 9 vota. Me thoje sërë hopë do t'i mbleth, ha? Me një për e me besa. Ha? Kë nuk voton? Këtë morëm. Kërë. Flamurin. Një kjo. Po pse qësht? Pse qësht? Jo, më kam i gjë. Për ti së dhe jatë. Për së së dhe jatë. A ti si individ? Po, po, po. Po kjenë një i demokratike së re,